momente me drejtorin juridik pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, zotin Aldi Topçiu. Aldi, përshëndetje. Mbrëmje, Gerte. Atëre, ju ishit prezent sot në takimin e parë, fillimisht, le të themi, në nuatjen tuaj në komunikimin me përfaqësuesit, me zëvendës ministren prezent në takim, le të themi, ç'ndodhi realisht dhe si e shikon situatën, e shikon pak gri, duhet një lloj operativiteti për t'i dhënë rrugë sa më shpejt. Po, ishim sot në takim me përfaqësuesit e ministrisë. Mund ta quaj një takim me nota pozitive, ndoshta një takim gati kortezie. Nuk besoj që as ju, as unë, as në komuniteti sportiv priste në një ndryshim madhor për rifillimin e aktivitetit sot nga ky takim. Me gjithatë, nga ministria e na u konfirmua dëshira për të filluar aktivitetin, por kuptohet që për të gjithë primar është shëndeti i sportistëve. Fatkesisht nuk arritëm dot që të kishim një datë më të afërt për fillimin e stërvitjes kolektive, nëse na u premtua se nga ministria se do të punonin edhe përgjatë fundjavës për këtë çështje. Por si takimi i parë unë do ta quaja pozitiv dhe mbetet ende një proces për të çuar përpara. Ndonëse kam një mendim që nëse ky takim do të ishte realizuar diçka një javë më parë, kur fillimisht Federata dërgoi shkresën në Ministri, ndoshta mund të ishin përshpejtuar disi këto hapa që bëgëm sot. Aldi, ju e thatë që ishte takimi i parë para prak, kortezie, vendosjes një bisedë e parë, por mund thuhet java ardhshme, mund t'i hapë rrugën skuadrave, le të themi, për të shkuar drejt stërvitjes individuale apo dhe në grup, kuptohet, duke respektuar protokollin që ju keni dorëzuar? Protokolli që ne kemi dorëzuar bën fjalë për ndeshje, pra është një hap akoma më përpara. Sa i përket protokollit nga ana e ministrisë, ai u vlerësua si pozitiv. U vlerësua që mund të shërbejë shumë mirë edhe si draft ashtu siç është pa ndryshime të mëtejshme, mund të përdoret. Nuk është se patëm një po them nuk i shkuam nen për nen ose pik për pik secilit propozim. Data që është propozuar nga ministria ose që është vendosur më saktë është data 18 dhe kjo është për stërvitje individuale. Ne shpjeguam sot se kjo stërvitje individuale de facto është realizuar nga sportistët në kushtet e shtëpisë, ku federata ka nxjerrë dhe udhëzimet dhe videot për këtë gjë. Dhe në këndvështrimin tonë është momenti që të filloj një stërvitje në mos kolektive, pra e gjithë ekipit, me grupe të strukturuara me 5 apo 6 lojtarë, siç po ndodh aktualisht në Gjermani, apo siç planifikohet të ndodh në Portugali në ditët e vijim, po dhe vendet rajonit, cilët ne i paraqitëm sot si shembuj, të cilët janë në situata edhe më të rënda se sa Shqipëria nga ana e prekjes. Kujtojmë që ne nuk kemi pas asnjë sportist deri në tani të prekur nga Covid. Nga Covid. Aldi, që ndodh, u përfol pak, mund tjetë pak e fryra, si është e vërteta, le të themi, do tjetë një penges çështja e kryerjes së testeve, le të themi, pjesë e protokollit, apo është kërkuar që okay, edhe të mos kryen për rikthimin garë? Jo, kjo nuk ishte temë e prekur sot në takim. Nëse takimet vijojnë dhe me ekspertët, sepse duhet keni parasysh që disa nga ekspertët tanë nuk janë në Shqipëri, një ku i ekipit kombëtar është në Itali dhe është në pamundësi për të marrë pjesë drejt për drejt në të takim. Me gjitha të me aqë sa patë mundësi, sot nuk u diskutua ky aspekt i rikthimit, ndonë se u shpjegua që kjo është një kontrol shtesit cili duhet bërë vetëm në rastet që parashikohen nga protokoll, pra nuk do bëhet a priori kontrole me tampon. Aldi, sot me njerë në basti takimi, ndoshta mund ketë një prapavim brapa, por le të referohemi prezent ka qenë edhe ish ministri i shëndetësisë, i cili ka bërë disa pyetje,
Në fakt, ka kohë që e ka lënë sportin, zoti Beqaj, dhe ka qënë më prezent me politikën, por ka bërë disa pyetje që prekin totalisht të protokoll sanitarë. Beso ju jeni njohur me to, pyetje cilat që ndrojnë, apo e shikoni si një loj para blokade? Nuk di të them, unë e pash postimin, nuk jam i fushës politikës dhe nuk di çfarë përpadije mund të ketë ose jo kjo gjë. Por perceptoj që në i vënd që politika bën pytje dhe nuk them përgjigje pytjeve që i bën, ka pa tjetër një problem. Ne jemi mësuar në regula të shkruar, ndërsa ndosha politika mund të ketë regulat e vetat të është të pashkruara. Është qikë përqeshur që politikanët i japin vetës lirin të analizojnë nevojën ose jo të rifilimit kampionateve, dhe këtë gjë, me sa perceptojnë, e bën kur regulat e politikës e diktojnë. Federatës i kanë ngarkuar ligji detyrën për të organizuar futbolin në këtë vend, ndërsa politikanëve i kanë ngarkuar, po themi, ato detyrat tjera. Megjithatë, unë e vlerësoj pozitiv faktin që federatës i bëhen pyetje, kjo do të thotë që federata po e bën detyrën e vet, po përpiqet të rikthejë futbollin në fush, por ajo që më bën përshtypje në kuadrin e këtij reagimi është që asnjë nga pyetjet që u listuan nga zoti Beqa nuk u bën nga përfaqësuesit e ministrisë sot, gjë që tani që edhe juve e shtroni në këndvështrimin e dyshus, po më bën dhe mua të dyshoj. Jo, përsa i përket pasaj aspekteve tjera që ishin përmendur me natyrë pak ironike, nuk mendoj që ka nevojë për një reagim. Kjo ishte edhe më tepër, okay, mirë kuptoj, ishte edhe më tepër në aspektin, kishte edhe detaje teknike të pyetjes, ndoshta nisur edhe i fek si nga pozicioni ish ministrit, por kam përshtypjen që kjo ka qenë diskurs në të gjitha ligat, Aldi thjesht dhe vetëm fakti që çfarë do të ndodhi, natyrisht federata është e përgjigjur nëse mund t'ua bëjë nesër këto pyetje, çfarë do të ndodhi nëse një skuadër do të ketë të infektuar, thjesht do të karantinohen ato lojtar apo do të edhe a ka një përgjigje, ka një zgjidhje paralele në mënyrë që gara të vazhdojë? Gert, ne nuk kemi propozuar asgjë që nuk është bërë ose nuk është sugjeruar dhe nga vendet e tjera të rajonit apo dhe nga vendet e tjera që kanë pas situata më të rënda nga virusi. Këto raste që ju shtroni për pyetje janë adresuar nga protokolli. Mendoj që janë adresuar bilës në mënyrë shtëruese. Ne po kërkojmë të rikthejmë për aktivitetin futbolistik duke pas kryesore shëndetin e sportistëve. Nëse në këtë seri takimesh apo konsultimesh me ministrin do të rezultojë që shëndeti apo mirëqenia e sportistëve do të rrezikohet, patjetër që ne do të bëjmë një qendrim tjetër. Po ky qendrim që kemi është i konsultuar me specialistët tanë dhe është sipas shembujve më të mirë nga gjithë Europa. Kjo fjala Aldi, seri takimesh, që nuk varet nga ju se keni ju vendimarrjen, po kjo fjala seri takimesh e çon gjatë rikthimin, nisur nga fakti që institucioni është i detyruar apo për hir të garës është i detyruar që t'i jap dhe klubeve dy javë kohë stërviten. Imagjino për rikthimin e garës në fush. Skenari që faktik që ne jemi përballë sot është skenari i fundit për cilën federata ishte përgatitur. Kjo do të thotë që para kësaj date, pra, neve kishim planifikuar rreth 4 apo 5 variante të tjera për rifillimin e aktivitetit, gjë e cila nuk që e mundur për shkak të kushteve dhe për shkak të vendimeve që nuk më takon mua të gjykoj. Mendoj që në këtë skenar, në radhë parë duhet të shpjegoj që me sa kuptoj unë nga ana e ministrisë u perceptua nevoja për rifillimin e kampionatit dhe madje dhe u nënvizua nga ana e tyre aspektet pozitive që sjell rifillimi i aktivitetit edhe nga ana psikologjike. Kështu që në këtë ishim në të njëjtën linjë.
Sa i përket pasaj aspekteve të tjera, këto do t'jen, mendoj që takimi thashë është pak i vonuar, sepse ndoshta të duhet ta kishin filluar që një apo dy javë më parë. Por kjo nuk varet nga ne, nuk varet nga federata. Megjithatë, ju nuk e dini, nuk mund të amendsoni, po edhe kjo javë do të zaurohet me takime që pa mundur, paktën pse jo, të filloj edhe në fillim javë, skuadrat të dalin në stërvitje. Kjo ishte kërkesa jonë, për ne stërvitja kolektive apo gjysmë kolektive mund të filloj, kushtet e lejojnë, ekspertët thonë që mund të filloj, megjithatë, thash kjo nuk është në dorën tonë, po ishte ndoshta për federatën kjo gjë do kishte filluar. Por është e rëndësishme që çdo vendim të jetë i konsultuar, të jetë thash me qëllimin final ruajtjen e shëndetit të sportistëve. Dhe për ta mbyllur alt, le të themi protokollin, ju e keni dërguar edhe klubeve, më pas do t'i kaloni dhe udhëzimet tjera në rastin e një miratimi se si do të veprohet për një ndeshje. Unë mendoj që protokolli jonë është një, nuk jam i fushës, po mendoj që ishte goxha i plot dhe adreson shumicën e problemeve që mund të dalin nga kjo. Dhe disa nga pyetjet që ishin bërë më parë, mendoj që janë vetë shpjeguese ose janë vetë shteruese. Ne, çdo dokument që të na vinë nga ministria, patjetër do të ndajmë me klubet, kemi shkëmbyer në to informacionet të nevojshme, nuk kemi pasur vërejtje për protokollin që kemi propozuar deri tani. Kështu që mbetemi në pritje, na u premtua që do punohet edhe gjatë fundjavës, mbetemi në pritje për një rifillim sa më të shpejtë të stërvitjes edhe të kampionatit. Aldi, faleminderit. Ishim me drejtorin juridik të Federatës Shqiptare të Futbollit, zotin Aldi Topçiu, prezent sot në takimin e parë mes